Ish kryeministri i Izraelit, Ehud Olmert, thosë se vrasja në Teheran e Ismail Hanijes, liderit politik të Hamasit, nuk do të ketë ndikim në bisedimet për t'i dhënë fund luftës mes Izraelit dhe Hamasit, sepse paqja nuk është në agjendë në këtë kohë. Olmert tha për El se përgjigja e Iranit për vrasjen do të formësohet nga besimi i Teheranit se Izraeli e krijoi sulmin. Pavarësisht se Izraeli nuk e ka marrë përgjegjësinë, se e kemi bërë ne apo jo, kjo ka pak rëndësi, tha Olmert, i cili ka qenë i përfshirë në përpjekjet e dështuara për të arritur një marrëveshje me autoritetin palestinez, teksa shërbeu si kryeministër nga viti 2006 deri në vitin 2009. Megjithëse ata do të vendosin si do të përgjigjen bazuar në atë çfarë mendojnë se ka ndodhur, shtoi ai. Vdekja e Haniajt në tokën iraniane dhe sulmet izraelite ndaj grupeve të mbështetura nga Teherani, të cilat përfshihen në sulme kundër Izraelit, kanë nxitur frikë për rrezikun e shpërthimit të një lufte të drejtpërdrejt mes Iranit dhe Izraelit dhe për një konflikt të gjerë në lindjen e mesme. Hania u vra mëngjesin e 31 korikut në një lagje të pasur në Teheran, pak pasi kishte marrë pjesë në ceremoninë e inaugurimit të presidentit iranian Masoud Pezeshkian në parlament. Qeveria e Izraelit nuk ka komentuar vrasjen e tij, por lideri suprem i Iranit Ayatollah Ali Khamenei është zotuar për akmerrje kundër Izraelit për vrasjen e tij.